Kalojmë tek Pro Balance. Vetë fjala Pro Balance, pra, është një produkt që balancon pikërisht trupin ton. Enisa thot me Pro Balance për lodhje kronike dhe dhimbje të muskujve. Brenda 3 javësh ndjeva qetësi në trup dhe një përqendrim më të mirë. Analizat e pH-it u përmirësuan dhe shumë, po themi, shumë alkaline, më pak inflamacion. Këto termat i kupton ti, Fute. Faktikisht Pro Balanca është rregullon, është balancues acid bazë në organizëm. Sepse trupi ka dhe acide, dhe më dhe bazën. 20% du t'i kemi acide. Pjesa tjetër është baza, por ne gjithmonë du të ushqehemi mirë që të kemi bazën. Po çfarë do ushqehemi, atë që thash pak më parë, mos bëhemi ripërsëritës. Me çfarë dhe çfarë bëhet pastaj? Prishet dhe pH-i, bën çrregullimet e organizmit acid bazë, çrregullohen këto. Bën çrregullimin dhe pastaj fillojnë ato mineralet që ne na mungojnë shumë në organizëm. Po balanca ka minerale, ka kromin, bakrin, molibdenin, kaliumin, magneziumin, këtë ka Pro Balanca. Janë 360 kokra në ato që se njohin në këtë kutin, që.